Juristi Romeo Kara, Berisha po bën shkelje të rënda, mund t'i ashpërsohet masa e sigurisë. Juristi Romeo Kara ka komentuar rreziqet me të cilat mund të përballet ish kryeministri Sali Berisha pasi nuk njeh vendimet e gjykatës. Juristi theksoi se nuk mund të lihet në liri një njeri i tillë, ndërsa shton se komunikimi Berishës cënon hetimin. Një person që nuk i njeh vendimet e gjykatës i ka kundërshtuar në mënyrë publike, i ka shkelur dhe kur gjykata menton që mund të prek hetimin, jemi drejt një procesi dhe një komunikimi akuze. Mendoj që mund të shkojmë drejt një mase tjetër më të rëndë, pasi ky person nuk e ka problem të thotë se njeh vendimin dhe ky person dhe mund të ikë. Ndaj dhe gjykata nuk e ka lejuar të përdor pasaportën. Në momentin që prokuroria dhe gjykata mendojnë që komunikimi i tij cënon hetimin, atëherë duhet ta ndalojnë. Duke dashur të shmang politikisht procesin dhe kërkon të mos vazhdohet procesi, ka thënë ai. Gjithashtu ai theksoi se ish kryeministrit mund t'i ashpërsohet masa, një pjesë e madhe e provave janë mbledhur. Do të ketë prova të tjera, patjetër, nuk mund të lejojmë që kur vihen në një trysni të tillë e kanë shumë të vështirë të kapërcin frikën për zbardhjen e kësaj të vërtete. Ai po bën shkelje shumë të rënda. Madje Berisha po bëhet dhe qesharak, tha ai në një intervistë televizive.